Pikpamjet e forumit për marrëdhëniet etnike për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës ishin një draft i mirë për shkrimin e marrëveshjes franko-gjermane, e cila u mbështet edhe nga Amerika dhe për të cilën u pajtuan dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në shkurt të vitit kaluar, kështu deklaroi Dušan Janjić, themeluesi i forumit për marrëdhënie etnike. Megjithatë, ai parashikoi për median serbe danas se përmbushja e këtij plani nuk është real, sepse është bërë premtimi për një të ardhme shumë të bukur. Është diçka si manifesti komunist, ku njëja de facto apo de jure e dekoruar përreth me gjëra të tjera, është vendosur të jetë rezultati përfundimtar i procesit, tha Janjić duke theksuar. Në vend që të shmanglin të folurit për statusin përfundimtar, perëndimi e bëri atë një rezultat të domosdoshëm, si Karl Marxi dhe Engelsit e manifesti, kur e vun komunizmin si rezultat të domosdoshëm por që dështoi. Këtë e them jo vetëm për shkak të Vučićit, por edhe për shkak të sjelljes absolutisht arrogante të Borrellit, Lajçakut dhe bashkëpunëtorëve të tyre në Beograd dhe Bruksel, të cilët absolutisht nuk e shohin me rëndësi interesin e normalizimit. Ideja më e rëndësishme është që të mos diskutojmë për diçka që është për dikë tjetër një nyje e pasgjithshme.